Ky Berati edhe kur të gëzohet e që shumë pëlqen se e këqyr që Argentinën shumë. Edhe thot gjithmonë drejtësisë ja mojonën, e kësaj radhe u gëzu. Kish këcy përpjetë me një video ka këqyr. Edhe thanë ka, ja ka nisë me fluturu. Ja nisë me fluturu. Si Peter Pan. Do të thonë me një farë qani kësi bubi që e ka, u gëzu, tha, jam gëzu shumë. A kë, për shembull, nuk ban Berat. Gëzimin moje për veti, në këto raste nuk ban me ndo me të tjerë. Po kjo se të një me drejtësinë, gjithë është me matë pa drejtit. Për arsye se, okej, je djalosh, je njeri me vlera, sinqerisht po tham si gazetar, respekt, ta heq kapelën kur të kam kapel, kur s'kam s'ta heq. Mirë po më qu njeri, për shembull, më qu me postu një video, të ju gëzu, në rregull kur që të keqe nuk ka. Mirë po për një padrejtësi që ju bon futboll, të thënë këtë buta sot të diskutoj. Qëre një? Qëre një? Që të këcim që e ban Berati, veç dy vetë e bojnë but. Jackie Chan ka tentu s'ka mu të lëndu gjatë filma. Qëre njëri, që to, që kjo është dhe më thonë, që kjo, që është arrit prej shtratit me këcyn tu, dhe më thonë, qëre, njëri kjo është, qëre njëri. Që kjo është, sinqerisht, kjo është, na nuk ja dim vlerën, kur sa të është Berati në këtë planet, na nuk ja dim vlerën. E merë boci që një planet tjetër, po, se kjo diqysh, se do mi kallzu boci që ti ki aeroplan personal, po në vallëzaj, qatë so shkon aeroplani jot, atë. Është tip shumë interesant edhe Beratin, për ndryshe shumë respekt për Beratin unë personalisht, është figurë publike dhe natyrisht që ju vetëm me gazetar. Si pas teje, po,